Zjarret vijojnë të mbajnë në alarm disa zona të vendit, ndërsa ekipet e emergjencave janë të angazhuara në terren për të frenuar përhapjen e flakëve. Në zonën e Qafmollës, në njësinë administrative Zall Bastar të Bashkisë Tiranë, një zjarr i rënë rreth 10 ditë më parë ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në sipërfaqe pyjore. Sipas banorëve të zonës, nga flakët janë djegur rreth 8 hektar pyje, kryesisht melisa dhe dushqe. Terreni i vështirë malor ka bërë të pamundur ndërhyrjen e mjeteve zjarrfikse nga toka, ndërsa për shuarjen e zjarrit është angazhuar edhe një helikopter. Në terren vijojnë punën punonjës të njësisë administrative Zall Bastar të mbështetur edhe nga banorët të zonës, ndërsa po merren masa që zjarri të mos afrohet pranë banesave. Një situatë problematike vijon edhe në darkë të Librazhdit, ku një vatër zjarri ka përfshirë zonën pyjore prej 7 ditësh. Dhjetra efektiv të shërbimit zjarrfikës së Librazhdit të mbështetur nga strukturat e emergjencave civile po punojnë pa ndërprerje për izolimin e vatrave aktive. Era e fortë, temperaturat e larta dhe terreni i thyer malor kanë vështirësuar ndjeshëm ndërhyrjen. Mjetet zjarrfikse nuk mund të afrohen në disa zona, duke bërë që ekipet të punojnë në këmbë në disa sektorë për të penguar përhapjen e mëtejshme të flakëve. Një tjetër vatër zjarri është aktivizuar në zonën e fshatit Penkov në bashkinë Selenic. Flakët kanë nisur në një pyll me pisha dhe të favorizuara nga era janë përhapur me shpejtësi duke prekur edhe një zonë pranë një varreze automjetesh. Forcat zjarrfikse kanë bërritur në vendngjarje dhe po punojnë për izolimin e zjarrit. Deri tani nuk raportohen persona të lënduar, ndërsa po vijojnë vlerësimi i dëmeve dhe hetimi për shkakun e rënies së zjarrit. Në Mallakastër vijojnë ndërhyrjet nga ajri për shuarjen e zjarreve. Avioni Air Tracker AT-833 është rikthyer në operacion, ndërsa në mbështetje të tij janë angazhuar edhe 4 helikopterë të forcës ajrore shqiptare dhe droni Bayraktar për monitorimin dhe identifikimin e vatrave aktive. Avioni është pjesë e kontratës për blerjen e 3 mjeteve të këtij tipi, të cilat pritet i bashkohen forcës ajrore shqiptare në fund të vitit. Situata e zjarreve ka bërë që stërvitja e planifikuar për pilotët të zhvillohet tashmë në kushte reale operacionale. Në zonën e Mallakastrës, terreni i thepisur, shkëmbor dhe me bimësi të dendur e ka bërë të pamundur ndërhyrjen nga toka në disa pika. Ndërhyrja nga ajri mbetet alternativa kryesore, pasi drejtimi i flakëve indikuar nga era rrezikon të afrohet drejt fshatit Ngraçan. Një vatër e madhe zjarri është aktivizuar edhe në terrenin e bashkisë Libohov, midis fshatrave Su dhe Seleck. Gjatë gjithë natës në zonë kanë qenë forca zjarrfikse dhe të policisë së shtetit. Terreni i thyer dhe bimësia e dendur kanë vështirësuar operacionin, ndërsa flakët kanë djegur sipërfaqe me shkure dhe bimësi. Mëngjesin e sotëm intensiteti i zjarrit ka qenë më i ulët dhe sipas autoriteteve nuk paraqet rrezik për zonat e banuara.